Përshëndetje. Është e vështirë të jesh sipërmarrës në një kohë kur e mbar bota po përballet me egërsinë e krizës financiare. Mbështetja e sektorit privat dhe krijimi i vendeve të reja të punës kanë rëndësi etike për zhvillimin ekonomik të vendit. Të rinjtë sipërmarrës kanë nevojë për politika më të favorshme fiskale. Ne kemi nevojë që bashkëpunimi të zëvendësojë retorikën konfliktuale. Lëvizja socialiste për integrim mbetet e vetmja parti që ndihmon partnershipin privat-publik. Le të ndihmojmë të rinjtë sipërmarrës të ecin më shpejt. Le të ndërtojmë së bashku Durresin Evropian. Fitore!